Enterprise-in pasi do të shkojmë tani drejt për drejt me pamje tek unaza e re, ka mjaft tension mes banorve dhe policisë. Banorët kanë dalë para ditën e sotme për të protestuar, si çdo ditë tjetër, edhe pse në fakt një orar ndryshe këy para ditës sotme, menjëherë ka mbritur policia, janë forcat shqiponja, forcat speciale, ka tensione, ju e shihni, janë pamje të drejt për drejt ato nga zona e Astirit. Disa prej banorve tashmë janë të shoqëruar nga ana e policisë, këto janë informacionet që na vijnë. Do të qëndrojmë me pamjet live. Janë banorët e Astirit që në fakt protestojnë çdo pasdite prej muajsh tashmë. Që në fund të vitit të kaluar janë në protestat e tyre për mos prishjen e shtëpive të tyre. Vjen të jetë tensionuar situata, është e bllokuar e gjithë rruga. Vjen konfrontimet. Është pjesa shumë pranë mbi kalimit tek Unaza e Re. Edhe pse në formë paqësore kanë protestuar përgjatë gjithë këtyre ditëve banorët, sot situata është me konfrontime. Ja të kishit një automjetin e policisë, furgonin e policisë që ka brënda ti persona të shoqëruar. Madje është thyer edhe xhami i furgonit të policisë. Është një prej banorëve që refuzon për shoqërimin e tij me forcë. Janë shtuar forcat e policisë së shtetit tek zona e Unazës së Re. Fillimisht kanë qenë më të pak në numër, por duke patur parasysh se situata është tensionuar, kanë mbritur të tjera forcat policisë. Vjen të qëndrojmë me këpamje të drejt për drejta në News 24, është edhe i shoqëruar edhe deputeti i partisë, ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu. Në fakt nuk dihet nëse është i shoqëruar nga policia apo shkon bashkë me banorët e shoqëruar, është futur me vullnetin e tij apo jo në furgon, pra teksa është me pjesën tjetër të banorëve. Ish deputeti i Partisë Demokratike ka qenë gjithmonë në çdo protestë të banorëve tek Unaza e Re. Përpiqemi të kuptojmë pak momente se çfarë thuhet, nëse na vjen audio e plot. Denton të largohet furgoni policisë pasi ka disa të shoqëruar në të. Brenda ti edhe ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu. Ka prej disa minutash që situata vjen të jetë e tensionuar. Jemi me pamjet live nga Unaza e Re, zona e Astirit. Me sa duket numri i të shoqëruarve këtë herë është më i lartë. Kjo nisur edhe nga rezistenca që po bëjnë banorët me policinë, si edhe konfrontimet. Kanë qenë vetë banorët që para ditën e sotme kanë dalë në protestën e tyre jashtë orarit të zakonshëm dhe menjëherë kanë nisur tensionet. I pranishëm edhe ishë deputeti Partisë Demokratike Klevis Balliu, që përgjatë gjithsej kohë bashkë edhe me deputeten Pampuri, kanë qënë gjithmonë në qëndër të protestave të banorve të Unazës Re. Largohet
fugon një policis në këtë momente i mbushu me personat të shëqëruar me styre edhe balio rikthehen forcat e policis të pjesa tjetër e protestuesve që vjojnë që ndrojnë aty është i blokuar komplet qarkullimi në këtë zonë si kurse edhe çdo pas dite tjetër duke krijuar bllokime dhe të Boniku kapni aty segmenteve rrugore që janë pranë numrazës së re ka persona edhe të shtrirë për dhe nuk dihet në këtë moment se pse është ndoshta është një formë protestuari apo po janë shtrirë me vullnet këta persona në mënyrë që të përshkallëzojnë protestën e tyre. Mari. O shit! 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 O ka rinisur qarkullimi disa automjeteve është liruar njëra pjesë e rrugës kjo është masa që ka marrë pra policia ndoshta edhe për të shpërndar këtë protest të ditës së sotme një protest spontane e banorëve të Unazës së Re ka persona edhe që ndjen keq siç e shihni persona mes protestuesve janë shpërndar pjesa më e madhe e banorve kjo edhe nga shtimi i uniformave të policisë që ndron në gatishmëri policia sepse ka patur edhe hedhje të mjeteve të forta në drejtim të tyre siç janë gurët që ju i shihni në tokë Burg! Olegena! Burg do përpundonim, oh! Është shëlluar pra me gurë drejt policisë, është një kordon me rreth 10 apo 15 forca policore që janë në qendër të mbikalimit. Referuar pamjeve që pam vetëm pak çast më parë sa po është larguar një automjet i policisë me persona të shoqëruar protestues mes tyre është edhe ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu. Në këtë çast është hapur rruga, pra është liruar qarkullimi, automjetet kanë nisur të lëvizin e me sa duket edhe situata po shkon drejt qetësimit. Edhe sprajt në fytyrat e qytetarëve që i kanë dështrir për gjatë rrugës me sa u deshën disa gurë të cilat detyruan forcën ndërhyrje së shpejtë të tërhiqeshin dhe siç mund ta shohim edhe nga pamjet përplasja me banorët e Unazës së Re në sot me disa policistë me banorët e Unazës së Re ka përfunduar. Vjen qëndrojnë për pak momente me pamjet live nga Unaza e Re, të nderuar shikues, vijojnë banorët, disa prej tyre të qëndrojnë edhe pse tani pa tensione, është situatë e qetësuar, kjo edhe pas shoqërimit të një pjese të tyre vijojnë të jenë të shtuar në numër edhe forcat e policisë. Ja të kjanë më nga afër, të cilët janë përgatitur edhe për çdo mjet fort që i dhet në drejtim të tyre, siç ishin gurët që ne pam pak çaste më parë. Vjen normalisht tani edhe qarkullimi, janë banorët e zonës së Astirit që protestojnë prej shumë muajsh tashmë. Në kërkesën e tyre me rezistencë të fortë, madje për të mos prishur shtëpit e tyre. I kemi dëgjuar për gjatë çdo pas diteje këta banorë teksa flasin për shqetësimet e tyre, ja tek është e pranishme edhe ish deputeti e Partisë Demokratike Oriola Pampuri e përmenda edhe pak më parë që bashkë me Klevis Balliun kanë qenë në çdo protest të banorëve të Unazës së Re. Me kishtat e dorës ose nuk numrohet as nuk ka asnjë vend në botë që qeveria, që shteti sillet shumë me qytetarët e vet. Çfarë po kërkojnë këto? Kanë 6 muaj që mbrojnë shtëpitë e tyre, shtëpitë që i kanë ndërtuar me gjak dhe vjen policia i dhunon në të tillë mënyrë. Është të tmerrshme. Në fund fare kish
kishin dalë të bllokojnë rrugën kryeministrit, një burri i cili nuk është më kryeministri i këtij vendi, një burri i cili pritet në të tillë mënyrë të gjitha vendet që shkon, të gjitha qytetet që shkon, pritet sigurisht me ato forca aty të cilat e shoqërojnë gjithkund, nga mbrohet ky kryeminist? Nga po mbrohet? Nga qytetarët e vendit vet, kur nuk e duan qytetarët edhe në një familje. Do vazhdojnë të duan, duhet largohesh. Do vazhdojnë të përfaqësohen. Absolutisht jemi në mbështetje të banorëve të Unazës dhe të gjithë qytetarëve të Shqipërisë, jemi në krah të tyre deri në largimin e Edi Ramës kryeministër. Faleminderit. Nuk është më kryeministri i këtij vendi. Faleminderit. Faleminderit juve. Mësojmë se arsyeja për cilën banorët janë mbledhur më një herë tek Unaza e Re në ndryshim me oraret e tjera që kanë protestuar është sepse kanë dashur t'i bllokojnë rrugën kryeministrit të vendit zotit Rama që do të kalonte aty ndaj dhe ka qenë edhe ndërhyrja e menjëhershme e policisë që ka kaluar në tension dhe në konfrontime sepse sigurisht se theksojmë në çdo pasdite protestat e këtyre banorëve kanë qenë të qeta. Pra protestat rutin të çdo dite, por dita e sotme është acaruar për shkak se kanë dashur të bllokojnë rrugën kryeministrit Rama, eskortës së tij. Ne shohim edhe disa banor, sikurse e tham pak më parë që nuk ndihen mirë nga ana shëndetësore, nga tensionet e krijuara, por situata tani në përgjithësi është e qetësuar, kjo edhe sepse është liruar rruga, qarkullimi dhe protestuesit janë shpërndar. Ka disa të shoqëruar para ditën e sotme, të cilët sapo janë larguar me furgonin e policisë, një ndër të shoqëruarit është edhe ish deputeti Balliu. Zotri, edhe një pyetje. Pam dhunë fizike nga forca ndryshe shpejt para forcave politike. Mendoni se do të përballoni dot të gjithë këto ne do të shumë të bëjmë çështë ne do të bëjmë çështë mundur. Po ne me shtetin nuk ka. E vin që zonë tjera me ka gjithë policin, ka gjithë shtetin, ka për të gjithë gjukata ka gjithë. Vazhdojnë banor të nasë zonë të thonë të mbrojnë banisë të dojnë me gjakë. Vazhdojnë për ditë. Jasë që po e shikon edhe vetë. Faleminderit. Me sa duket banorët janë njoftuar se do të kalonte aty kryeministri Rama teksa do të vizitonte një prej bizneseve pranë, pra ka qenë një vizitë që është për cilat është ka patur informim, janë informuar këta banorë e kanë ditur që do të mbri kryeministri Rama, ndaj dhe janë mobilizuar për t'i bllokuar rrugën dhe kanë bërë rezistencë të fortë aty. Shohim që njëra prej protestuesve po kalon në pjesën tjetër të rrugës, jo në gjendje shumë të mirë shëndetësore. Ka humbur ndjenjat në një moment. Ndërkohë që bëhet me dije se kryeministri tashmë ka kaluar. Për sa kohë edhe qarkullimi është të zhbllokuar. Pra banorët janë informuar për këtë vizitë të kryeministrit Rama që do të ishte pranë një biznesi afër zonës së Astirit. Shkëputemi nga pamjet e drejtë për drejta dhe nga zona e Astirit do të shkojmë në publicitet.